Jam shqiptar, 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 shqiptar. Fuqitë e mëdha sado qofshin të mëdha, të mëdha, nuk na marrin dot nëpër këmbë. Në qoftë se Mali i Zi, erdhe ra kur në butësi, ndërsa ti je djalë i kërthi, pasha të Zot që të ka falë, mani jo ti gru një fjalë. Bane zemrën gur e krep, premja kry djalit n'djep mos m'ja lsho knjazit n'dorë gjallë, s'du ta lan Shqipni unë prallë se një bir i Ali Begut, se një nip i Skënderbegut, knjaz Nikollës i ka shërby, se ka vu kapisën mbi kry, se ka nde për t'gjallë nën shkja, paget dhjeta tuj la. E ashtu ndej trimi nën hije n'men tu endun punë Shqipnie, kur qe shel logu tu ardhë, një si hije vesht në të bardhë, ardhun shtatit si breshana, si ajo vera e si ajo zana. U tramb Gjoku kur e pa, currë veshët e ngreu kryt, e harru pa ja nda syt turfulloi nja dy a tri herë. Ali Pasha e pa dhe vet, e mjen krah s'i kish zatet, i dha shtatit, u drejtu edhe ndej ai tuj kundru, pala ish njeri a se hyjni, e tu kqyrun ashtu në habi, Atje vonë po nis me i thanë, pasha atë që të ka dhanë, a je njeri, a se je zanë, a lut Pashkë, a lut Bajram, se çka jam, e çka nuk jam, se a lus Pashkë, a lus Bajram, se a bajhija jam këtë jetë, tu sa shkua për me vetë. Jo po pra i përgjigjet hija, Nën këmbë shkjau do të vuj Shqipnia edhe knjazit paket dhjeta do t'i laj për sa të rrjedh jeta, përse sot gjindja shqiptare rrejt me pare me timare, besë e fis këta kanë mohu, krejt atdhenë këta e kanë harru, edhe armët i përdorojnë, veç të vrasin shoqishojnë. Marrë e turp për fis shqiptarëve, me shneru nami dhe të parëve. Se unë jam ora e shqiptarisë, se unë shqiptarët do t'i nami të mos u shbihet arve grami, të mos u dahet dhen me dami, të mos u lind djalë në votër, të mos u rritet vlla s'motër, po le të shuhen nën zgjedh të ujë, por s'i shuhet kryba n'ujë, të shofsha bjeshkë, o mori zanë, me rabia atëherë me i dhanë, të shofsha bjeshkët e të shofsha malet, mos na nam heshto Zot vallet, Se ne nama na ka ra, se ne besa na ka vra, se ka mrrit fisi shqiptarit me u dridh para gospodarit. Pasha at sy që e paske yll, që ma çil e që ma myll, si ajo hana nëpër pyll, deh më kallzon këtë hije shpati, si ta shpëtoj Shqipninë i ngrati, se të baj be mbi gur të vorrit, në bigë të shalës e në shkam të Tomorrit, që për të nuk më dhimet djali që për të jetën e fali. Kur ka ni ora e Shqipnisë, se çka i tha Pasha i Gucisë, fort me vetja është gëzu, edhe Pashës kështu i ka i ligjëru. Kam pra Ali, për në qofsh kund gjallë, dil e piqun Haxhi Zekën, grish Kosovën bashkorekën, lësho kushtrimin toskë e gegë, mblidh një tokë si kokrat të shegë, Edhe lidh me besë shqiptare bini shkjaut ju fulikare, unë me ju kam me qëllu, shkjau nën kam kam u ashtru. Por pse ti ma ban atë be, se jep jetën për atdhe që unë po t'jap një forcë të re. Vendit lisa ti me i shkul, në ty dagani mos m'u ngul, plumbja e pushkët ty mos me të vra, gjylja e topit mos me t'ra. E kështu, tu i ligjëru, Ali Pashës ajo është afru, Ka qitë dorën mbrenda në gji, ka nxjerrë jashtë pak rozmari, ja ka dhanë t'i marrë e. Pasha Zotin ka gabu, zu Ali Pasha tu i Se kjo punë që s'bahet kurrë, se gja e shkretë s'ka met Shqipnia që me u dhanë bakshish nër krajla. Shqipërinë mreti s'e ka shtru me armë n'dorë si fise tjera. Se ai Shqipninë e njeh Shqipni, se s'na lot kanunet parve, se s'na prek ndër tokat tona e se ne atij shkojmë në ushtri, kur do luftë i qes armiku. Ne edhe besën ja kem majtun, Ku ka thanë ne kem shku, se në Jemen ne kem luftu me Junan ne jemi pre, jemi gri me armen e shkje, pa një të mirë o zot për veti. E sot dashka baba mret, me Shqipni me ba nder, thuj shport fiq kjo ka qëllu, ani kuj? Malit Zi, a di shka di pasha i mret. Ngarko rraqet për Stamboll, se ky po ashtë një vend i egër e po të ngjitet kundë i ferë. Sa për caqet Shqipnis, këto ka herë ka qenë venu, i ka ngutë shpat e shqiptarit. Ai knjazi i Malit Zi s'ka mish kur mër pasha zotin me ju ba dhambi sa derrit. Lum e lum për të madhin zot kur ka kris uta e Oshit, se çka u shtu suka e Çebratit, se ça shtridhej Gramoleci, se edhe lufta ça shnesh zjarri me shqiptar tu vra shqiptari, shqiptar po tu vra mes veti. Asht e një herë sa e zezë një provë, ashtu rresot mbi Gjakovë, në për shkak të njerit huj, që veç dam një të mirë s'u kuj. Njëni thot më ka ra mik, tjetri thot e kam anmik, edhe thejnë për terra daket, si ti në poqa a kunguj vraket. Si ma zot ma keq për ne, që vendlidhmi me besë e fe me u vra me turk e shkja, jetë atë dhe që na ka tha, shoh na e vrit na vlla me vlla. Prandej keq asht e si asht masi, Shu shqiptarët sot më u përzi e me u gri këta nër me të veti. Se edhe besa ba shumë gjak, kanë mbet gjindja nëpër sokak, nëpër sokak e mbi çardak, mjaft me thanë se jo shi nurës nëpër ato fengjia të kurës, 100 vet me të njeh me dorë të veti banë dekun, për të pështu jetën një haldupi ndoshta ndoshta rod magjupit. Plot tri dit e rrafsh tri net, krisi pushkan për qytet der që mbramit kulla u mur, e u vra pasha mbështil në kjur.